Sot faktikisht ishte edhe ditë pushimi, por ne vazhdojmë punën dhe për këtë arsye unë kam kërkuar një komunikim me media për sa i përket të gjitha praktikave të punës që Inspektorati Shtetëror Teknik dhe Industrial ndjek, por mbi të gjitha edhe për sa i përket të gjithë akteve dhe fushatës që ne si qeveri kemi ndërmarrë ndaj informalitetit. Kontrollet e cilësisë karburantit janë intensifikuar në kuadër të luftës frontale që qeveria Rama ka hapur kundër informalitetit, por sigurisht kjo nuk është një veprimtari që ne e bëjmë sot për herë të parë. Duke filluar nga janari, më pas unë do t'i kaloj fjalën edhe kryeinspektorit Arbria për t'ju dhënë detajet teknike të gjitha masave të marra, analizave të vazhdueshme që ne kemi kryer për sa i përket cilësisë karburantit. Megjithatë dua të theksoj një fakt, që informaliteti cilësor është i njëjtë dhe i ngjashëm me informalitetin fiskal, për të mos thënë me siguri që është prodhues i informalitetit fiskal. Pra, duke prishur standardet dhe duke mos përmbushur rregullat dhe kërkesat cilësore në fushën e hidrokarbureve, subjektet krijojnë si derivat edhe informalitetin fiskal. Pra, këto janë dy komponentë të luftës tonë kundër informalitetit, të cilat shkojnë bashkë, dhe për këtë arsye unë sot kërkova këtë komunikim me media për t'i bërë të ditur të gjithë subjekteve, por dhe tregut, pasi ndikohet çdo qytetar nga masat që ne marrim në fushën e hidrokarbureve, që kjo luftë kundër informalitetit cilësor do të intensifikohet. Gjithashtu, do desha që duke qenë se sot jemi duke folur për punën dhe detyrën që kryen Inspektorati Shtetëror Teknik Industrial, edhe disa pika të tjera të cilat kemi identifikuar në 6 mujorin e fundit dhe për të cilat kemi një plan pune se si do t'i monitorojmë, se si do t'i zgjidhim. Gjithashtu, shqetësuese për ne është mungesa e rregulloreve të punës në sektorin elektroenergjitik. Për më tepër, çfarë është identifikuar nga e gjithë aktiviteti që kemi kryer në këtë kohë, është mungesa e kapaciteteve monitoruese që ne kemi pasur në fushën e hidrokarbureve në atë nxjerrës dhe përpunuese. Për këtë arsye, kemi vendosur që në muajt në vazhdim, para përfundimit të vitit 2019, Inspektorati do psoj një ristrukturim të thellë, por dhe një ngritje kapacitetesh të reja dhe shtim numrit të inspektorëve, të cilët do t'i përgjigjen të gjitha kërkesave që tashmë kjo luftë kundër informalitetit ka. Brenda muajit tetor të vitit 2019, ne do ngrem laboratorin e ri të ishtit në Porto Romano për të qenë sa më afër subjekteve gjatë analizave dhe kontrollit të hidrokarbureve, duke ulur kostot si të njësisë së inspektoriatit, por edhe të vetë subjekteve duke qenë më pranë tyre për të kontrolluar çdo lloj problematike. Unë do kërkoja që tani për ju kryeinspektori të futet në detaje për sa i përket raportimit teknik të këtyre 6 muajve, por edhe si raport masat që ne do marrim në të ardhmen për sa i përket luftës kundër informalitetit cilësor. Përshëndetje gjithëve, zonja ministre, të nderuar pjesëmarrës gazetar, doja t'ju bëja me dije dhe publike që Inspektorati Shtetëror Teknik dhe Industrial ka intensifikuar masat për evidentimin e gjitha shkeljeve cilësore, si dhe të sigurisë në punë në fushën e veprimit të Ministrisë së Infrastrukturës dhe Energjisë. Për të zgjidhur sa më mirë këtë pjesë, ne filluam të bëjmë një analizë risku duke identifikuar numrin e subjekteve të cilat monitoron Inspektorati Shtetëror Teknik dhe Industrial në gjithë fushat e të veprimit. Kryesisht në fushën hidrokarbureve, meqense edhe impakti që kjo fushë elektroenergjitike jep në drejt për drejt me qytetarët është shumë i madh dhe i ndjeshëm. Kryesisht të gjithë komponentët që ne kemi analizuar në fushën e hidrokarbureve i kemi konstatuar jo në pak raste me shkelje cilësore.
kryesisht në naftë, në gaz natyror, GLN, si dhe në solar. Për të gjitha këto raste ne kemi marrë në këtë fushë veprimi masa administrative, të cilët edhe subjekteve ju kemi dhënë mundësinë që të vinë pranë komisionit të apelimit në ish, por që përgjithsisht të gjithë masat administrative janë lënë në fuqi. Fusha e dytë e operimit që ne kemi bërë, që kemi marrë masat tona, ka qenë ajo në fushën elektroenergjitike. Siguria në punë për ne ka qenë shumë e rëndësishme. Kështu të gjithë operatorët që operojnë në fushën elektroenergjitike, si OSHE, KESH, OST dhe gjithë operatorët e tjerë privat, neve ju jemi drejtuar me një letër tërheqje vëmendje, ku ju kemi thënë që duhet të ndërmarrin veprime të drejtë për drejta në rritje me elementet e sigurisë në punë për t'i ofruar të gjithë standardet operatorëve që operojnë në këtë treg. Gjithashtu kemi intensifikuar punën duke bërë një plan masash për sezonin turistik në gjithë vijën bregdetar dhe kryesisht në fushën e hoteleri turizmit edhe prerjen në presion. Siç dhe ju e dini, janë bërë shpesh herë edhe kronika për këtë rast, për rastet e këtilla për aksidente në punë. 99% e rasteve të aksidenteve me gazin, me GLN, vinë si rezultat i mos respektimit të rregullave të sigurisë. Pothuajse në asnjë rast nuk kemi pasur shpërthim ose plasje të një bombule fizike, por rrjedhje pra nga pakujdesia që ka ardhur edhe nga operatorët ose nga punojësit që i kanë përdorur ato, pas njëherë objekte që kanë qenë subjekti punës së ishtit, pra operatorë ekonomik që operojnë në treg, që kanë qenë objekti punës tonë ose të deklaruar. Siç ju thash në fillim, tha dhe zonja ministre, ne me herët, para se të fillonte plani anti-informalitet, kemi filluar për të ndërmarrë gjithë masat, pra për të filluar për të korrigjuar nga vetë detyrat tona funksionale dhe fusha e veprimit me plane konkrete. Kur filloi plani operacional ishim gati dhe kemi paraqitur pranë Ministrisë Financave dhe agjencive ligjzbatuese në funksion të planit të informalitetit të gjithë kapacitetet dhe profilet e riskut, ku dhe siç e dini, Drejtoria e Përgjithshme e Tatimeve, bashkë me Drejtorinë e Përgjithshme të Doganave dhe me Inspektoratin Shtetëror Teknik dhe Industrial, duke i bërë provën e evaluacionit që produkti ka qenë me shkelje, kemi vendosur të gjitha gjobat dhe kemi ndërmarrë të gjitha penalitetet ndaj subjekteve që operojnë në kundërshtim me rregullore dhe me standardet në tregun shqiptar. Kryesisht, tashmë ne jemi duke punuar, siç e tha dhe Ministria, në ngritjen e kapaciteteve brenda inspektoratit, kapacitetet të cilat janë kryesisht kapacitete teknike dhe në burime njerëzore. Inspektorati me aktin e ri normativ do të rritet me 130 punonjës nga 100 që ka sot, pra do shkojë numri total 230, dhe me këto kapacitete ne do të bëjmë një mbikëqyrje më të mirë të tregut edhe në kuadrin e cilësisë edhe atë të sigurisë, po edhe duke ndihmuar agjencitë e tjera partnere për të realizuar misionin e tyre në fisk. Gjatë 6 mujorit para të vitit të 2019 janë kontrolluar para çdoganimit 3459 raste ose subjekte me një rritje prej 20%. Pra kjo do të thotë që forca jonë evidentuese dhe ndjeshmëria që subjektet kanë pasur në mbikëqyrje ka qenë më e rritur me të njëjtat kapacitete që ne kemi pasur brenda. Gjithashtu gjatë 6 mujorit e parë të vitit 2019 janë faturuar 143 milion e 143 mijë, pra gati 1.4 milion dollar, duke e rritur vlerën me të njëjtën periudhë të vitit paraardhës me 3.8%. Gjithashtu gjatë 6 mujorit e parë janë bërë 2477 inspektime me një rritje prej 11%. Gjatë 6 mujorit e parë të vitit 2019 janë penalizuar 44 subjekte që operojnë në fushën e veprimit të Ministrisë Energjitikës dhe janë objekt kontrolli i Inspektoratit Shtetëror Teknik dhe Industrial. Kryesisht këto ishte pjesa teknike e punës që inspektorati ka bërë. Çfarë do bëjmë për ta kontrolluar më mirë? Me ngritjen e laboratorit që ne do bëjmë në Porto Romano, do të thotë që ne do të kontrollojmë në real time rreth 85% të tregut hidrokarbur në Republikën e Shqipërisë. Do të kemi në mbikëqyrje dhe monitorim gjithë importin, si dhe që është shumë e rëndësishme në gepet që subjektet e ndryshme mund të kenë përdorur edhe në eksportin e atyre lëndëve që dalin nga rafineritë tona dhe marrin degrat eksporti për tregje të jashtme ose për të përpunuar në rafineri të tjera.
Shumë e rëndësishme ka qenë edhe një element tjetër që ne kemi ngritur në profilet e riskut, se pasi hyra shumë në detaje, kemi ngritur në profilet e riskut në lidhje me kartë teknologjike të rafinerive që operojnë në tregun shqiptar. Jemi treguar shumë të rrep, po punojmë bashkë me drejtorinë e përgjithshme të tatimeve dhe të doganave për të nxjerrë të gjitha mjetët që vijnë këto karta teknologjike, dhe të gjitha këto shpresoj dhe jam i bindur, besoj, që do të reflektoj në treg cilësi dhe siguri më të mirë. Faleminderit. Nuk e di nëse. Faleminderit. Admirë të falenderoj. Unë do desha të përmbledhja çfarë deri më tash tham. Dëgjuat shifrat, intensifikimi i punës së inspektoriatit është i matshëm, pasi ne ju referuam këtyre shifrave për 6 mujorin e fundit, por ndërkohë dua që të nënvizoj dhe të jap fokus të veçantë asaj që dhe është arsyeja për cilën jemi këtu sot, dhe që do desha që të ishte në fokusin dhe të mediave për qenë sa më e qartë për gjitha subjektet. Që lufta frontale kundër informalitetit cilësor, të cilin e konsiderojmë po aq të rrezikshëm sa dhe ai fiskal, do të vazhdoj dhe do të intensifikohet çdo ditë. Në bashkëpunim me të gjitha strukturat e tjera të shtetit shqiptar, të cilat kanë veprim ligjor dhe ekonomik në monitorimin e subjekteve, do të vazhdojmë të ushtrojmë kontroll në të gjitha subjektet të cilat tregtojnë, nxjerrin apo përpunojnë hidrokarbure. Shqipëria është një shtet evropian, me synim të qartë dhe të pastër për të bërë pjesë për të antarësuar në Bashkimin Evropian, dhe është e patëlërueshme për vendin tonë që ne të importojmë apo të eksportojmë hidrokarbure të cilat nuk përmbushin standardet cilësore. Të gjitha pikat teknike që kryeinspektori tha janë të aksesueshme në faqen zyrtare të ishtit. Gjithashtu unë para 2-3 ditësh kam bërë edhe në mediat sociale të institucionit. Kemi bërë një deklarat ku kemi nxjerrë të gjitha këto shifra dhe do ishte në të mirën e tregut dhe sigurisht bashkëpunimi midis subjekteve dhe inspektoriatit është i nevojshëm, sepse jo vetëm rrit cilësinë e produktit dhe siguron kushte më të mira tregtimi për gjithë qytetarët, por ndihmon dhe ata për të përmirësuar dhe për të rritur kapacitetet dhe volumet e biznesit tyre. Jemi shumë të sigurt për këtë. Ne kemi identifikuar dhe jemi të qartë për të gjitha llojet dhe aksionet informale që kryen në tregun e hidrokarbureve, nga fushat naftënxjerrëse deri tek përpunimi, strukturat përpunuese që kemi në vend, ato pak që kemi dhe me kapacitete jo të mira teknologjike, por që duhet të përmbushin kushtet. E njëjta gjë është e vlefshme edhe për subjektet të cilët tregtojnë ose importojnë produkt hidrokarburesh. Gjithçka është identifikuar, jemi shumë të qartë se kush është objekti i luftës tonë të informalitetit dhe nga ky moment kjo luftë do të intensifikohet pa bërë dallim për asnjë nga emrat apo subjektet. Siç e ka thënë dhe kryeministri Rama, ashtu siç e thotë dhe kolegja ime Zonja Denaj, nuk ka asnjë diferencim përmes një pike të vogël karburanti apo përmes një subjekti shumë të madh naftënxjerrës, tregtues, importues, eksportues. Do të jetë i njëjti trajtim për secilin lloj informaliteti, pavarësisht shkallës së biznesit apo emrit të madh apo të vogël në treg. Ajo që ne duam të sigurojmë është që në Republikën e Shqipërisë tregtimi, përpunimi apo nxjerrja e hidrokarbureve, si dhe kushtet e sigurisë, pra jo vetëm cilësia, por dhe siguria, të jenë në parametrat europian ashtu siç Shqipëria e meriton. Dhe kjo do bëhet e mundur përmes një lufte të intensifikuar nga inspektoriati dhe të gjitha strukturat e tjera shtetërore, pjesë e kësaj ministrie apo pjesë e shtetit shqiptar dhe qeverisë shqiptare. Ju falenderoj shumë për vëmendjen, jam e hapur për pyetje, meqense them që është konferencë për shtyp. Lutem. Informalitetin, abuzimin e cilësisë në
me atë shqetjes së taksave, pra të mos deklarimeve për shkaqe fiskale. Sa përqind ka dalë që është abuzimi me cilësinë në tregun e karburanteve? Dhe pyetja e dytë, kemi të bëjmë me abuzim apo manipulim të naftës dhe lëndës hidrokarbure me cilësinë tek tregtarët e mëdhenj apo tek tregtarët e vegjël? Logjika çonte të mëdhenj me që ata mund të kenë kapacitetin e implanteve për punuesit. Duke qenë se tregu i naftës në Shqipëri prodhues është duke punuar, si mendoni, ka problem për cilësinë aftësitë teknologjike të kompanive që janë duke punuar? Atëherë, pyetja është, domethënë kërkon disa nënpërgjigje. Për sa i përket përqindjes të informalitetit fiskal dhe atij cilësor, kjo është diçka që nuk mund ta ndajmë me shifra, pasi janë gjërat që nuk kanë krahasim, por unë insistova në faktin që lufta kundër informalitetit nuk ka të bëjë thjesht me mos konformitetin fiskal. Ka të bëjë dhe mos konformitetin e përmbushjes së kushteve cilësore. Kështu që kjo është diçka që nuk e ka, le të themi, një kuadër krahasimi. Nëse informaliteti bëhet nga subjektet e mëdha apo nga pikat fundore tregtare, ndodh të dyja rastet, për të thënë të drejtën. Ashtu siç u thash, ne i kemi identifikuar, pra vendosëm që të bëjmë këtë konferencë sot, duke qenë se do filloj një varg masash, marrje masash, dhe është mirë që të paralajmërohen të gjithë ata që e bëjnë. Kështu që, për të thënë të drejtën, informaliteti i kap të gjitha shtresat e le të themi tregtimit, prodhimit apo edhe përpunimit të hidrokarbureve. Si subjektet e mëdha, kemi pasur raste të subjekteve të mëdha edhe me produkte shumë të veçanta, të cilat nuk përdoren për tregun e gjerë, por janë produkte të cilat përdoren për mjetet të sigurisë së lartë, dhe këtë e kemi identifikuar. Po nuk dua të shkoj në raste, pra nuk është arsyeja sot për të bërë fletrufe dhe për të thënë emra apo subjekte. Por është e vërtet që informalitetin e kemi dhe tek subjektet e mëdha përpunuese dhe tregtuese dhe tek pikat finale të tregtimit. Nëse ka një bashkëpunim, kjo është diçka për t'u parë dhe për t'u hetuar, për të thënë të drejtën, edhe këtë po e bëjmë, edhe kjo është një nga mënyrat se si ne sot po monitorojmë tregun e hidrokarbureve, është edhe për të parë zinxhirin e këtij informaliteti. Pra nëse është një informalitet i organizuar, apo janë raste sporadike. Megjithatë, kur flasim për shkallë të konsiderueshme të informalitetit, detyrimisht duhet të shikojmë të gjithë zinxhirin e organizimit për ta shkëputur atë. Masat do jenë shumë të forta. Insistoj dhe dua ta them këtë duke qenë se është një nga kriteret kryesore të kësaj lufte kundër informalitetit që qeveria shqiptare ka nisur gjatë këtij muaji, dhe kriteri është që nuk do bëj dallim, diferencë apo falje apo trajtim ndryshe për asnjë nga emrat apo subjektet. Çfarë ne kemi interes si qeveri, si ministri, inspektoriati, është të ofrojmë produkte cilësore në kushte të larta sigurie. Jemi nxitur edhe nga ngjarjet e fundit që kemi pasur me enëtën presion, siç kanë qenë disa ngjarje me gazin, apo dhe problematikën që kemi, për të mos kaluar shumë në detaje teknike, me pikën e nxehjes së hidrokarbureve, e cila shpeshherë është jashtë parametrave. Kështu që ne e kemi të qartë situatën, dim ku i kemi problematikat. Tashmë unë do ta quaj e thirrje këtë ndaj subjekteve që i duhet të reformohen. Do me thënë, subjektet duhet i përgjigjen si në çdo fushë tjetër për të operuar. Hidrokarburet nuk është se kanë ndonjë veti tjetër që u dashka toleruar dhe duhet ndodhi gjithçka jashtë konformitetit ligjor apo cilësor. Hidrokarburet në gjithë botën janë një nga fushat që kanë fokusin më të madh monitorimit, edhe për shkak të ndikimit fiskal që kanë në treg, por edhe për shkak të sigurisë që krijon cilësia e tyre. Kjo është situata për momentin.
ne do kemi komunikime tjera, ju do detyroheni që të shikoni dhe punën e ishtit, pasi ne do ta bëjmë publike shumicën e masave që do të ndërmerret, për të krijuar edhe shembullin, kështu që do jemi në kontakt për gjithçka tjetër që keni. Ne do ju luteshim që për pyetjet më teshme apo sqarime t'i referoheni faqes zyrtare të ishtit për çdo shifër që ju duhet, por edhe kryeinspektorit, sigurisht edhe mua për gjithçka që do keni në të ardhmen. Pyetje mbi këtë fushat kundër informalitetit cilësor në fushën e hidrokarbureve dhe mos harrojmë sigurinë në atë elektroenergjitike. Ju falenderoj shumë, të lutem. Subjekte të penalizuar për rrugje, cilësie, të karburanteve mund të numërohet me dorë vetë aksionit të parë të vitit. Se intensitet ka që ulër i mund penalizim për Siç e dini dhe juve, pra siç e keni parë, ne në bashkëpunim bashkë me Ministrinë e Financave kemi dhe është ngritur një njësi që është anti-informalitet. Pjesë e saj është edhe Inspektorati Shtetëror Teknik Industrial, Drejtoria e Përgjithshme e Doganave, Drejtoria e Përgjithshme e Tatimeve dhe Policia e Shtetit. Ne po ndërveprojmë me njëri tjetrin pikërisht për të goditur këto profile risku. Gjatë operacionit që ne kemi ndërmarrë dhe kemi ndërvepruar bashkë, kemi pas disa raste të subjekteve, gjoba zbardhen pasi ju jepet mundësia për të ankimuar pranë Komisionit Administrativ që është i ngritur pranë ishtit. Siç u thash, janë 44 shkelje të bëra vetëm në 16 orën e parë, pra është një numër i konsiderueshëm shkeljesh administrative, por duhet të kuptojmë edhe faktin që edhe vetë subjektet dhe pikërisht komunikim publik në nivelin teknik ku jemi ne na shërben që edhe ata ta kuptojnë, por dhe qytetarët ta kuptojnë që puna jonë e shtuar do të prodhoj siguri dhe do të prodhoj cilësi më të mirë në fushën e hidrokarbureve, duke mos toleruar informalitetin cilësor, siç tha dhe ministri. Gjatë 6 muajit parë ne ndërveprojmë shumë ngushtë me prokurit e rretheve, shkëmbejmë inteligjencë, nuk mund ta them, por që nuk kemi të proceduar asnjë rast të inspektorëve gjatë vitit 2019. Faleminderit. Por ju sigurojmë, me qenë se pyetja topi kaloi në anën tonë, që nëse do ketë raste inspektorësh, inspektorët janë të njoftuar. Ka qenë një bisedë që kam bërë me kryeinspektorin ditën e parë që është emëruar dhe i kam sqaruar që askush nga inspektorët nuk ka të drejtën të nëpërkëmbi emrin e institucionit dhe emrin e qeverisë. Dhe në rast se do të ndodhi rasti, unë do të investohem personalisht për të ndjekur çështjen dhe për ta bërë shembull që mos ndodhi askund tjetër. Qeveria shqiptare është shumë sensitive për sa i përket inspektorëve që ne kemi në terren, dhe kjo nuk është vetëm në rastin e ishtit, por në rastin e gjithës inspektoriateve që operojnë, të cilët duhet të kryejnë detyrën sipas ligjit dhe sigurisht duhet të qëndrojnë larg akteve korruptive. Nuk e kemi pasur një eksperiencë negative deri tani me inspektorët e ishtit. Shpresoj që të vazhdoj me të njëjtin ritëm, se tani që do të kenë detyra dhe punë më shumë, por që dhe numri do rritet, pasi ka nevojë për kapacitete të reja, ashtu siç tham, pra ky inspektorat shtohet me 130 inspektorë të ri, të cilët do të merren në punë sipas kritereve dhe kualifikimeve që fushat që mbulon kërkojnë. Shpresojmë që të mbajmë të njëjtin ritëm dhe mos ndeshemi me problematika korruptive, por në rast se do të ndeshemi, sigurisht masat do jenë akoma më të rrepta se ato që sapo njoftuan për sa i përket subjekteve dhe shkeljes së cilësisë. Lutem. A ka një bilanc të bërë deri tani se sa është dëmi ekonomik që është shkaktuar vetëm nga shkeljet e konstatuara në këtë sektor, dhe përse në rastin e hidrokarbureve nuk bëhen publike emrat e subjekteve që ndëshkohen, ndërsa në rastin e administratës tatimore bëhen publike? Atëherë do t'i bëjmë dhe ne publike. Pra, ashtu siç thash, duke filluar që sot do t'i bëjmë dhe ne publike në aspektin që do dalë t'i them unë apo do t'i thot Admiri, se për publike i keni të gjitha gjobat, janë faqe dhe ju i gjeni se kush janë. Dëm ekonomik nuk mund themi se ka, sepse nga momenti që kapet subjekti
kapet ngarkesa, bllokohet dhe ajo nuk futet në treg. Kështu që dëm ekonomik në dijenin tonë gjatë proceseve të tregtimit, naftënxjerrjes apo përpunimit nuk ka. Sigurisht, rastet e informalitetit, siç e tham, prandaj quhen informale sepse janë jashtë kuadrit ligjor dhe cilësor, të cilat ne ndjekim. Lutem. Atëherë, dua të insistoj që padyshim flasim për hidrokarbure, duke qenë se pjesën më të madhe të pjesës monitoruese të ishtit e zë hidrokarburet, por pa bërë diferencë dhe për pjesën e kuadrit të sigurisë elektroenergjitik, i cili është shumë i rëndësishëm gjithashtu për objektin e punës që ky institucion kryen. Ne kemi kërkuar, dhe unë po ja citoj, atëherë Ministria e Infrastrukturës dhe Energjisë është angazhuar në përmirësimin e kuadrit ligjor për cilësinë e disa lëndëve ndjekse me përdorim teknik, termik, civil dhe industrial. Në funksion këtij qëllimi është miratuar në qershor të këtij viti BKM-ja 429, e cila rregullon kuadrin ligjor, të cilës mund të referoheni për cilësinë e disa lëndëve ndjekse për përdorim civil dhe industrial. Pra, kemi nisur dhe i kemi ndërmarrë duke rritur masat dhe kriter, duke shtuar kërkesën për kritere, sigurie dhe cilësie, dhe duke qenë të përgatitur për këtë fushat të intensifikuar që ne kemi ndërmarrë. Kështu që masa të reja do ketë, në rastin ton nuk është thjesht gjoba, duke qenë se flasim për cilësinë dhe duke qenë se flasim dhe për sigurinë, shpeshherë ajo që unë kam kërkuar nga inspektoriati është që masat jenë ekstreme deri në mbyllje të proceseve të punës, qofshin këto të rafinerive, qofshin të subjekteve tregtuese. Rafinerit janë shumë të rëndësishme, është diçka ku ne kemi vëmendje kryesore. Domethënë rafinerit që operojnë në Shqipëri janë rafinerit teknologjisë tjetër, megjithatë me rimontet që kryhen her pas here, e kemi parë në rastin e Ballçit, në rast se rimontet janë periodike, 3 mujore, pra pa lënë atë kohën e gjatë që harohen, arrin të ngrenë kushtet e cilësisë përpunimit. Pra produkti vjen më cilësor, produkti final, por nga njëherë janë lënë dhe pasdore, duke krijuar pastaj amullin në treg, gjë e cila nuk do të tolerohet më për asnjë nga rafinerit që operojnë në Republikën e Shqipërisë. E njëjta gjë vlen edhe për fushat naftë nxjerrëse. Ju falenderoj shumë për kohën edhe për të gjithë impenjimin në këtë ditë pushimi, po si gjithmonë ju gazetarët e ekonomisë jeni ata që jeni më fokus. Gjithë mira, ditë mbar, mirupafshim.